Prej më shumë se një viti, njëri nga ish-pjesëtarët e grevës urisë, se ishte përndjekurve politikë, endet në dyert e gjykatave, ndërsa tani pret të marrë dënimin. Perikli Shqevi u akuzua dhe u arrestua si autor I vënjes së zjarrit grevistit tjetër Gjergj Ndreca, I cili pas dëmtimeve të rënda mundi të mbijetojë. Prokuroria e Tiranës ka kërkuar pak ditë më parë 4 vjet burg për Perikli Shqevin, gjë që sipas avokatit të Shqevit, Stefan Topallit, është mas shumë e lartë. Në një intervistë për televizionin A1 Report, Topalli shpreh dhe pretendimet e tij për arsyet se pse kjo mas dënimi është e lartë. Pretenca kërkuar për veprën penale është një çik shumë e madhe për vetë arsyen e thjesht duke parë parasysh gjitha rrethanat, duke parë parasysh moshën, shëndetin dhe gjendjen psikologjike në të cilën klienti është ose ka qenë më mirë le të themi në atë periudhë. Duhet theksuar që ka qenë impresionin psikologjik shumë të rëndë, duhet theksuar se ka qenë mbi 25 ditë një grevurie, një ndër më të mëshmet, le të themi. Prandaj organi akuzës dha pretencën, kërkoi heqjen e lirisë dhe me sa kam informacion unë nga fashikulli kur e kam marrë çështjen dhe tani jam pyetur shumë dëshmitar, gazetar, kameraman, po duhet thënë edhe policë, le të themi ku kam pa për çështjet verbalet, që nuk është deklaruar që është parë realisht Perikli Shqevi duke vënë zjarrin. Avokati Topalli nuk ka publikuar shumë detaje për faktet, që sipas tij Shqevi nuk është fajtor, pasi do t'i lexojë në seancën e mbrojtjes, ditën e martë. Për televizionin A1 Report avokati u tha se Shqevi erdhi nga Korfuzi, ku jetonte me familjen, për të mbrojtur një kauz, atë të ishte përndjekurve politik. Për 31 ditë, një grup ishte përndjekurish politik zhvillua një grevurie në muajin shtator të vitit të kaluar. Greva që kishte si qëllim dëshpërblimin e të burgosurve politik nga qeveria, pati edhe disa incidente. Gjergj Ndreca dhe Lirak Bejko u vedogjën me benzinë. I pari mundi të mbjetonte, ndërsa Bejko humbi jetën nga plaka.